Nga drejturia e infrastrukturës po vazhdojnë asfaltimet e rrugëve e rrugicave ngjashëm si është vepruar gjatë tër vitit 2023. I pari kësaj drejturie Meriton Hajdini ka treguar se janë asfaltuar disa rrugë në fshatin Jezerc e disa të tjera përfshir rrugët në qytet. Tashmë së fundin të kemi marrë fundin e vitit kaluar kemi punuar sikur kemi punuar edhe në gjatë gjithë vitit në shumë rrugë, në shumë lagje, në shumë fshatra, po ashtu edhe në zonën më urbane të qytetit. Së fundmi kemi realizuar ose kemi shtruar asfalt në fshatin Jezerc, një projekt shumë i madh ku përfshin mbi 30 km asfalt, po vetëm sa kemi fillu këtë dit, dhe janë asfaltuar mbi 3 km asfalt në fshatin Jezerc. Gjithashtu kemi shtruar edhe shumë rrugë tjera, si rruga afër kazenës FSK-s nga fshati Bala që del në rrugën kryesore e popesi Zirsit. Gjithashtu rrugën Zenel Hajdini ku e shfrytëzoi rastin e më kërku falje qytetarëve të kësaj lagje ku pasi që është vanuar asfaltimi po për jo për fajt tonën pasi që pasi kemi filluar ne bifurkacioni këru bifurkacioni ka filluar me intervenimin e gypit të ujit gjë që nuk e kemi ditur që kanë të lashe me ujë në atë zonë dhe pasi që kemi fillu, na i ka stagnu punën tonë duke intervenuar në disa segmente me ndrimin e gypit, gjë që na i ka vanu shtrimin e kësaj rrugë, por se fund me ma është asfaltuar dhe rrugë, dhe fatkeqësisht nga ndrimi i gjithë gypit në rrugën Begjecë-Eva është ndru gypit dhe ka mbetur pa u kry asfaltimi vitin e kaluar dhe shpresoj shumë që me hapjen e kukën dhe me krimin e kushte atmosferike kemi me asfaltu rrugën Begjecë-Eva. Gjithashtu janë asfaltu në fund të muajit nëntor, në fillim të muajit dhjetor, janë asfaltuar dhe gjitha rrugët në lagjen Halit i Bishin, në lagjen e komunitetit Ramashkali. Dhe në disa lagje të tjera të këti komuniteti, janë bërë gati dhe kanë u përfundu. Po kryesisht është punu shumë në gjitha zonat, si që edhe i cej kanë, në gjitha fshatrat, në gjitha lagjet e qytetit. Këto projekte po thuaj se shumica për tyre janë vazhdimësi dhe gjithashtu dhe të vazhdojnë në vitin 2024, ku kemi shumë projekte në shumë fshatra. Po thuaj se në gjitha fshatra të është punu, në disa fshatra tashmë se i kemi për shkak të inflacionit që ka ndodhë dhe shkutja disa kontrata dhe në këtë fillim vet i kam të gjithat planifikuara për hapje dhe shpresoj që shumë që këtë vet do të punohet shumë edhe në disa fshatra tjera që nuk është punuar në rrugica. Për asfaltimin në rrugët e Jezerci, drejtori tha se duhet investimi till në mënyrë që të shihen bukuritë natyrore që ofron ai zonë. Pikërisht për me pa këtë natyrë në vitet edhe infrastruktura. Gjitha segmentet e që do të punohen në fshatin Jezerc janë rrugë. Janë rrugë ekzistuese që janë edhe rrugë me katastër dhe janë rrugë që duhet hapë. Për me arritë se cila pikë në fshatin Jezerc në vitit infrastruktura, për deri sa për parë nuk e mund me mritë as deri të pika e u 6 e u QK-s ose pika tjera të QK-s që janë të punuara në atë zonë, është në vëjtë infrastruktura për mu lidhë lagjet e Jezerc në vete, këto pika, këto zona turistike. Edhe për këtë është po shumë i nevojshëm edhe është shumë i nevojshëm projekti Jezerc.